Vjen në Greqi o kusho. Nga 6 vite i mbusha, 5 vite gjysë. 6 vjet në Greqi? Jo, 6 pajt e 5 ta po, 5 e gjysë, 5 e sa. I po s'ke bo do lek për zotën. Apo i harxhan lek shok, a pen kështu gjana se s'duhet sustancë? Vitin e parë ku kam ardhur këtu harron si do çdo shqiptar, jo të mburrë vetën time. Një vit, 2 vite kam punuar vetëm 15-20 euro, as gjuhë, as dokumente, asnjë gjë. Normal, ke vujt kështu. Brezi ju 3-4 kanë vitet e vujt. fundi ka kapu pak vete këto, 2-3 vitet e fundi ka kapu pak veten, po ai mirë jam. Nuk kërkoj, nuk kam ardhur këtu po bëhem biznesmen. Kam ardhur thjesht Shpina telefon, ke vëlla. ble, a ke ble të paktën shpinë, ke tonën. Nuk kam shtëpi time unë, kam me qira. Ah, me qira, a, kjo është, jo, thash paktën të kishe marrë shtëpi mos e pagu se asi, gjyna. Unë 230 kam shtëpinë, 40 euro kam internetin, 200 mijë lekë i dua vetëm cigare, vin nga një çuna këtu më respektojnë, bën ndonjë ashash ndonjë E gjë. sa bën lekë ndonjë ke freestyle, ndonjë internetin? muzikë. 40 euro pa limit. A, pa limit, a, okej, pa limit nuk është, jo, mirë është. Që jam motër në motër, valla. Jo, po, hajde, shpenzime, hajde. Nuk mujta me majt vetin. Ja, mirë, mirë, ajo ka shpenzime Greqi, jo, valla, jo kam thonë. Mos ikni në Evropë. Në telefon se ke ba, ja, se vlen, e ke pa limit shtëpi. Po qarë më vetë, që si është valla, që gjysmë prej duri, gjysmë me tikull, me tjegulla, gjysmë me tarac, gjysmë me tulla, gjysmë me. Jashtë nuk kam frikë unë, se kam prej guri unë, edhe plumbi të fute brenda s'më zë, e kam prej guri. Okej. Nuk dëgjoj kjo. Unë e kam net 19 muaj para një viti të marova, nëse mo me në shtëpi, 18 muaj, 19 muaj, zotëm, se di sa kena. Edhe për zotën kur nuk del sha ma ofertën e bashakot. Edhe kur këtë sezoj. Po dal, po. E basha ofertën këtë, për zotën, se del sha, s'del sha po, e din, e kisha të shtëpisë, po hajtë të shoh këtë të bëj. Dëgjon Aron, të bëj një pyetje. Nëse unë kam marrë vesh kështu, kështu e di unë, valla, kam marrë vesh që Kosova ka det, valla, ka det Kosova? Unë di që ka det. Po, nuk ka ron. Nuk ka ron, po. Kosova ka detin, edhe më të mirë se Shqipëria, po problemin e ka që Jo, nuk e di, nuk ka vajtur në një Kosovë, nuk do të bëj qepin apo ta ul Kosovë apo ta ngrë lart. Jo, o, Për po, Zotin Kosova nuk e di. ka detin dhe vetë, sa i deti joni aty në është, një jo. Jo, s'ka, thot sonte. Ore, s'ka ron, e ka më duket se përplaset direkt në shkam, nuk mund të bën dot plazh. Po mirë, mos kishte det, pse ekziston flota detare e Kosovës? Po valla, dëgjoj pak. Kosovë, Shqipëri, një jemi. Po mos Po, kanë detin e vet, edhe Durrësi i veti Po është. Aron, ço të themi gjë, gjë pak. Unë jam real valla. Unë jam rritur me realitet, dëgjoj muzikë realiteti, dëgjoj Po, kam pure, se në aty kam njohur, po më thash, unë nuk kam njohur prej Dëgjoj TikTokut. pak. Dëgjoj pak, edhe nëse kam gabime, të bëjm gabime, po mos kujto se u jam në një kushtet, nuk jam gangster unë valla. Nuk Jo, dëgjoj po, gangster, nuk. Dëgjoj valla, unë kam atë e mia, nuk kam lidhje me gangsteri, po plus Dëgjoni pak, që më kanë bërë më të shmendur TikToku, më të budallaj TikToku, më me sharje, më me tim, më kanë bërë anti shqiptar. Unë kush më ka sharje, kam shajtur valla. Thjesht këta tani e shajën, ty pse s'të shajin? Se ke lek, ti. Unë s'kam lek, hajt merri me këtë thonë. Po kush më ka shajtur? E kam Edhe shajtur. njerëz am keni shas se kam lek, ju s'kam as lek, më ju vraftë i lumi zot. Po e, po mos më shani më hare se jam kokra fukaros. Po, kanë shas se ke lek, Që po nga kam lek. djama unë. dëgjoj gjë, unë kam qenë një këto video që bën ty këtyre, më kanë bërë mua që në fillimet e mia, po unë e kam patur pak më ndryshe, kam patur më kam Po patur kanë gjujt apo i ke gjujt, se se kuptova çfarë video. Ore, gjë, vlla, mu kam patur sa më kanë bërë ca video, sepse më kanë bërë ndryshe, jo si ty për shembull të kanë shajtur, edhe i ke bërë hak. Unë nuk kam shajtur njeri, mua më kanë bërë se unë shpërtheva shumë në fillimet e mia dhe këta nga inati, pse kisha mbështetjen e Kleviolit për shembull tënd e tjetër tjetër, nuk dua të përmend emra apo diçka s'ma bëj Jo, zemra. s'e na emra, unë e Klevelin s'ka na emra. Edhe kjo është arsyeja. Do të thonë patën gjujt me video? Po tani nuk dua të përmend emra më vlla im. Po një 400 lekë u qi në bythë, vlla vetëm për një video në ish lipsa, e kupton? Nuk e kuptova. Atë kanë Valla, vrarë? Shkje në byth po 400.000 lekë, të paguajnë 400, për shembull jep 400.000 lekë ti, se ai qet në byth, më bën mua video, ka i në pit, nga inati pse unë e kupton, ku di unë punën e tyre. Po unë prap jam krenar o vlla, jam krenar se çdo gjë që më kanë bërë mua, ju ka ndodhur brapsht o vlla. Nuk dua të përmend emra, e di shumë mirë ti nëpër video, e di veti po kë kam fjalën për çfarë më tha. Por unë s'jam të kuptu ndoshta. Për zotën, Edhe nise s'ka rëndësi, po u futa thjesht për respekt. Ora, ma shikoni pak komente, ju sa kanë komentuesit se s'du me fol. Për çka i kanë ra, a kanë plagosur, a i kanë gjujt, a çka kanë ra. Por unë nuk jam gango, po mirë, mirë mua, hajde, kam qenë i vogël atëherë edhe hajde, mu se kam patur takatin, kam qenë 16-17 vjeç, po këta që janë 40 vjeç burra bëjnë si gango edhe këte hanë drurin o vlla. E i thon prap respekte këtij tipit, e kupton apo jo? Me këta më vjen inat mua, me këta tipa, po këta janë interesaxhi. E them Po, diçka, po, mos i gjujt, apo s'do me kallzu. Po çfarë? Kush ka pa gjujt, kush ta bën atentatin? Po të hash me shokun e ngusht, edhe shoku jot të shihet në byth, po 400.000 lek. Të të Po bëj va, video ty, e këtë kupton ti? shprehjen se përdori dot ama këtë dashninë në prapanicë, e, është metaforikisht apo prima në ose s'më të kuptu. A metaforikisht kështu? O vlla, këta e bën video pse unë mua më mbështisni. Unë atë gjë, unë ty për shembull, ku më mbështet kisha qep muzikën, e tash më vetë tek Po si dhe ka i emrin që përmenin, më ato përmeni emër futbollistit, unë s'pe përmeni, po qa? Se di se një Dëgjoj provokim. pak vllajin tënd këtu. Ti për shembull ke një ëndër ti Aron. Ke qep muzikën për shembull. Unë kam qep muzikën. Unë vdes për muzikë, unë kam pasur anës gjithmonë Unë më po, bën po, rap. po kuptoj se është puna. Edhe unë tani, mase më ndihmon them Aroni, që është këngëtar, mase të më ndihmon kam qep muzikën, kupton? Po, Tani këta nga inati, pse më mbështet ki, pse më mbështet ki, mbani në afër. E nga inati tani bën videon. Një, bën videon e dytë, s'ka problem. Aman, në Durrës ka ngrit dru ai personi. Tjetri ka ngrënë dru këtu, e nuk do të përmend emra. Po diçka ma për zemra dhe unë jam shumë i kënaqur. Po mirë, hajde, kam qenë i vogël. Hajde. Po atë kanë gjujt, atë kanë bërë poshtë zotën se se di të betohem, më nuk di. Se nuk kam qenë asaj kohë në rrjetet sociale, nuk kam nuk kam Instagram e kurrë veç TikTok. Por e Instagram kam qenë edhe unë atëherë valla, kam dalë shpesh. Po çka ka ndodhur, po atë kanë plagos, gjujt, mu territor, ra. Ore tani ti e di këta gangot o burri dheut, ça? Këta gangot. Gangot mirë me ata që është i dobët, nuk merren me ato që është i vet, janë mirë me të Po, dobët. unë jam të të kuptu, po ama po du me ditë çka ka ndodhur, domethënë atë e rrafen. A atë kanë gjujt o. Po. Sa veta? Po, po njëri ka qenë tre veta, valla. Të ishin atë mosha 30 ca vjeç, 40 vjeç, valla. Po pse më përmendin, ose s'po i përmendin se do të jetë në intrigë. Po pse më përmendin një lojtar futbolli? Po, ndodhi atyre, burr, vaj lesh atyre. E pse rrini të përmend lojtarin e futbollit, e shok unë jam milanist. Mos më përmendni ato, se unë jam milanist. Mos unë jam me Barcelonën o vlla, po dëgjoj. Dëgjoj këtu. Unë futa atë që kaq. Të them bravo. Pse e hape këtë argument, po s'm të kuptu për vrap zotin. E kush ka Dëgjoj. qenë njerëz, ma thoni me emër, kush e ka pagu atentatin? Okej, se ti s'do me thona, ma ma thon koment. O vlla, nuk dua ta them o vlla im se unë jam i kënaqur nga i person që më ka bërë mua ashtu, i ka ndodhur për vete, se unë jam i tip që çdo gjë më ka ndodhur, ju ka jam kthyer brapsht o vlla. Është një shprehje popullore, si ta bëjnë do ta ta bëjnë. Por ti ke një shok të ngushtë. Rrini të përmend këtë futbollist apo si dhe ko? Ha pse Kozaku? Sa paguan për Kozakun në kushë? Ore paguaj ti Kozaku një shokun tim, o një shok të ha buka me atë të pështy një pjatë të, të ham bashkë, ku di u çdo gjë, edhe të paguaj shoku im për 400 lekë të qelbura, kupton ti? Për 400.000 lekë ka pagu Kozaku? Po ku i ke gjetë o Kozak ka shlirë? E, Po pse ma Edhe përmenin Kozaku, po, aman, ore, ndoshta jo. do të jetë një gjë me të fut me kjo. Janë më shmene. Gjon ore. Po. Edhe Kozaku si mua ja bën besoj. Jam edhe jam shumë i kënaqur. Po, e dim këtë historinë e Kozakut, e di, e di. Normal se di. Kur e di, jemi një me një. Krejt ata, krejt ata që janë marrë me mua janë kthyer brapsht valla. Ku më ka ndodhur mua kjo, këto gjëra diamanti blu, gjesh qeshte me mua diamanti blu, talleshte. Unë nuk u talla gjë me diamanti blu. Nuk tallem, nuk i ro njeri. Unë thjesht, kush më ka sharë e kam shajtur, ti tani do jesh në vendin tim të shaj, nuk i vjen mirë. Çfarë bën ti paguan lek, ti qiro më të bukur. Unë s'kam lek olla, u i them vetëm me fjalë, të qi motrën, kaq. Tani lek s'kam, që bëjnë gjë si bi do se këta vinë grupe mo burri dhe vinë nga 3 4 5 veta. Normal, normal. Am Edhe unë po i them, Ha, man, qa keni si ma përmendni këto? Edhe s'u rëndësi ka që jam shumë i kënaqur me këtë jetë valla. Po njerëz, po e 1000 like, keni 1000 vet, 1000 like. Po t'jani për 100.000 like se ma zit jetën për Zotën. O vlla, a Ja, po është Zotën më falë se ndoshta më të të pyet, po më, e din o ti, po ka ma përmendi një lejtarë më çmenën. Për çfarë po të fjalë, o vlla? Ton çati një emër lejtarit, o vaj. Po vaj lesh atyre, po dëgjoj, unë i ka tani se Ti po se ton ka diçka të më thonë, a ka një humor, a një zonë, i gatres, ke pas po ti me ata me atë lejtarin zonë? Po e bërë se ma hek trunin, më qatë ton çati të bëhet njëjtin koment. I ka unë tani se kam pak punë vlla, se marrin çunat, i ki të bëjmë një, një gjë. A luze me dënime? Jam i vetmi person që nuk i kam qejf dënimeve dhe plus nuk Po e dënime veç të tregu çfarë është ky njeri. Jam më mban vetja ime mua, valla, shpatat e mia më mbajnë lypsat e TikTokut valla. Rob, shumë faleminderit. Po ke na një po, këngë, na një këngë. Valla. Ore na një këngë për shefën varre. Këta këndojnë se janë interesaxhi, po jo mua valla. Ore na këndon një këngë, çfarë keq e ka me këndon një këngë? Ti talentin tënd e ke qef, ti ke pasion. Të vrajë në muzikën? Ulem nga prapë se kam pak punë, apo të aksirar vetëm për të futur, vetëm të them faleminderit. Të gjithë po, këta. Po tani në vlla për zotin, edhe kozakun veç nëse ke 800 euro ta kryj. La. Tash më ka zënë që ishte Del Piero, po është familjen çka lidhe ka Del Piero. Për çka e përmendi Del Piero? Se bash marova me ditë. Ble dënim deshta me ja dhënë me më kallzu çka ka çka është Del Piero. Del Piero gol, po mirë, mos lidhe ka. Ke meme, po s'kum dojë, mos më donin meme të Del Pieros mu, ose shumë... E ka thonë vetë. Po, po qa ka thonë, bo? Në Palermo, Del Piero në Palermo. Pa keni se zeshta pa e ka ma ne thash mos e ka vjell kë në zonë në shtëpi a ku dita unë se çka me menu. Pa e ka ma ne po e ka këtë pa po më shok. Thash e të thonë, pa he më se për zotin e madh jo, s'ka shans. Po qa seriozisht a kusha, a për shtatë, qa seriozisht më? E, po, thot. Ha mos ja zini jetën, po del pjere me... Jeni të pa pa, për zotin e madh. Jo, i origjinali, thot. Po pse?